Deputeti Sokol Uldashi është shpallur kreu i Partisë Demokratike për kryeqytetin me 242 vota pro, kundrejt 132 votave të rivalit të tij Arben Xhiku. Uldashi deklaroi se do të përkushtohet në drejtimin e degës së Partisë Demokratike të Tiranës në funksion të kthimit të fitores së demokratëve në zgjedhjet e përgjithshme në kryeqytet. Për mua do të jetë një tjetër angazhim, të cilin do ta marr me të gjithë përkushtimin e dur për të dhënë kontributin tim Bashkisë Demokratëve Tiranës për të kontribuar me gjitha mundësitë që un kam për të kthyer në Tiranë fitoren e Partisë Demokratike. Gjatë kuvendit për zgjedhjen e kreut të degës së kryeqytetit, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka ftuar kundërshtarin e tij politik Fatos Nano në debat. Un u kërkoj ju të kërkoni duele televizive me të gjithë kandidatët. E kam ftuar dhe ftoj Fatos Nano të vinë në debat televiziv dhe pas erdhi të mos hedh fishek zjarre kodraband në zonën e ti, por të vit për balet në rrezën e medjave dhe të ekraneve televizive. Dhe ju, çdo kandidat tuaj, do ta përballni me kandidatin rival. Ju ftoj t'i ftoni të dy në salla, para jush, para Tiranës. Fatos Nano ka zgjedhë kësaj herë jo politikën, por falangat e krimit. Unë do t'i them këtu, kur të shohësh veshën pa pasqyrë, do mund të shtrosh ti parate më mudhve të korupcionit në mandate.